që u mur për keq. Edhe Rikja, edhe Rikja. Sepse nuk e njohin gjithë, gjithë nuk e njohin ata shprejo, Rozë. Jo gjithë për shprejën, po për situatën me Heidin, se unë arta kemi një zarë. Me këqyrin, se kohës, po abetin asë kur gjohë. Tani për sëritet biseda, mirë, që keni mërzitë. Sepse nuk po, dhe, nuk po e pranon, prandaj po ri për shprehje. Shi, vazhdon me gocën. Jo, jo, po flas finalin dimë se jam duke ikur me cigaret. Jam duke ikur me cigaret. Nuk e kemi. Nuk ka lëvërdis fare as i gjë. Unë me timen e thash komentin tim, që të ushtari që po përmendet të javën, që të janë bërë klane klane dhe ne u bëm gocë. Po rri vetëm në këtë situatë, lutem mos i dilte të tjera. Për komentet, që janë simpatizantët e Heidi, që Heidi ka për momenteve. Okay. Po i vë dhe time, ti ke zë, si na të marr me komentet, ti ke zë të ngrit një minutë, ti ke zë një minutë, ti ke zë. Nuk është problem fare, do flas kur të më vira. E fundit e imja, ti vë dhe unë, ti vë dhe unë pikën time, Vesa, të lutë. Ajo kryt, nuk e kam të termi. Se inteligente se cila shtu, me qenë vigilente, momentin që doni mu përfshimet i kënë, s'kem nevoj. Nuk e kam fare. Thuni fjalën ti vëm pikën, nuk e kam te termi gocat e mia. I sekonde di, prandaj po flas në emër të dyjave dhe vetes nëse ma lejoni, nëse jo binin kundërshtim, nuk e kemi te termi gocat e mia. Po, zëri, më dëgjohet zëri dhe unë do kisha thënë një sekond se gocat e mia nuk kanë lidhje me këtë. Dhe këtë të pranosh që kemi 4 herë që e themi sepse ti kur do të flasësh dhe ti jap zë i e, përderisa se bëre, përderisa se bëre mua më linde drejta të them të lëvërdisi. Kaq. Zemër, unë, të kisha mund të fare të gocat, më dhe nuk kam qenë në debat. Nuk kam qa them më shumë, bini apo jo dhe akord punë për ju. Ku po i këtë ashtu? Të marri cigare. E, ka më pojo kalim, e, të marri cigare, o fati jo. Të spjo, ja, cigaret e. Si mund e shtrish serios? Është qështja që unë duhet ta kisha pas menjen të ju dhe ju ta kisha pas menjen të debati me Heidin. Po, të kjo është argumentin, duhet ta kisha pas menjen të ju. Dhe i ro Heidin. Unë se kam pas menjen të ju fare, sepse unë jam karakter shumë individualist dhe jam shumë vërtare individualist. Po se ki e keqja se në ronë neve. Gocat e mija s'ka lidhje në këte. Që ki menu vesh për vete. Në loj? E kishte më që të dhe të argumenti. Po isha me tjetër mund gjithë që po debatoja. Po mirë dhe, po në veç për shato e kemi. Se se sharo. Eriola, ka të bëj që kur kemi qënë gjatë prajmi, tu kam qënë duke debatu me Heidin, dhe unë se kam pas me një fare të se cila qa problemi ka patur që nga dorë në klipi. Se ke menduar që ne e morëm për keq. Fare! Se ke menduar të gjë. Unë jam shumë rahat, o vlasë. O zimër, po si su mendua. Unë shë shtisa se u duk dhe të... Po them për Rozën se ka menduar. Analisa këtë konë një valaj, valaj, valaj në mur Rozalati më duke të zgjuar dhe kjo menon gjithë gjë. I kam vu pik ti mua. Zemër, unë jam e zgjuar. Analisa të kam që në përshëduar të Heidin që kam edhe Romeo. Se i kam flasim për njerëz të tjerë, flasim vetëm për mendimet e tona këtu. Shumë e shëmtuar, po hajtë ka problem. Por si kemi njerëz të tjerë të duha farë. Jo, Eriola është, i thotë sanë që që menon me drejt për drejt, mirë që i thotë drejt për drejt, Roza. Po, nuk mund të flasi për veprimin tim, thjesht të leverdisi, se mu asë më ka leverdis fare, asë nuk më ka plas. Fare. Ti tha në mënyrë individuale, do ma që mure e fare e mutë në plasi për këto gjona, fare. Në ishim duke diskutu me gocat e mija. Që na nuk muj me hinë trunin tonë, me ditë për qka e kibu. Nuk muj me hinë trunin tonë. Po ja ku jam duke ta fona, a duke su ka qysh me fona. Po mirë, nuk për ju, na po ka të zonë qysh na e kemi brjetu. Ka me ndu në mënyrë individuale, ka me ndu për ju. Po kam qënë debat me tjetër në gjithë. Që kemë në vesh për vete. Jo me njënën, po dhe me Romeon, se u kur debatojmë atë e kam edhe Romeon, dy në një kur debatoj. E që arroba pjesën tu, u këtema të tjetra zemra ime. Që po me që juve ju ka ngell, menja, unë nuk e ka shpërbim të athen, dhe në për ditë shmëri, duke se sa po jam a kemi ne, po janë grofin vezët njëra tjetërës, duke të për ditë shmëri, publiku nuk është idiot. Duke se sa jeni ju gocat e mija. Në regu, duket duhet më sharua jo. Duket edhe nga këta këtu, se sa jeni ju gocat e mija. Se video doli si doli. Edhe ka njerëz që nuk e përcjellin Big Brother veç primin. Ka njerëz. Ka njerëz që se shofin gjatë gjithë. Ka njerëz, se ndërta kam qenë dhonë dikur.
Që shë veç prajnë edhe merë vetë me gjithë. Nuk shikon që Reelsa TikTok, nuk shikon fare, sepse... I shërë Reelsat, për nuk më nëshme Reels do të tapër si e lë Instagrami Big Brother VIP, që është me Tik Blue, Big Brother VIP me Tik Blue, i këtë gjitha. Vesh me në, ka një herë që njerës e shohen vetëm prime-in. Nuk kanë kose, njerës e në përpuna, kështu nuk rini se ka të shtot. Goca, unë ju mblodha me që s'kishit gudzime mbledh, ju mblodha me ota më vje kish. Jo fare. Unë zësha të më marrë. Asnjona nga ju së më foli. Jo, për zësha më marrë. Ma ta i fjashën me pi kafe. Ka prit të kafe. Zësha më marrë. Unë të më thirë me pi kafe, ama më tiri bardi më marrë me punë dveta, të tiri sara më marrë me punë dveta. Kjo këtë tani të diskutu me ato meritoni. Me pirë sotvesa, s'me përgjish, me përgjish me gjizëri. Më se këthe. Po që parë mi shoqe, që më tha Ilnisa e ke aty dhe thash oves, tu përgjigjat. Tu jam. Me kërë kujtë për jatë e jastiku të atë gjitur. Jastiku të gjitur apo mund që isha të fundi derës. Ska lidhja, unë jëmë përgjish, po këtu jam të përdojnë. Po e, co vesa të një mos jam kujtë ko të ashi se e dhe të këtare t'je di vokalis të shkon. Lipi video. Zemër kam ka bërtit vesa, si juli, me gërmas. Ka me bërtit si juli, se kam të tonin si juli. Isha të jasriku, mishoqe, isha të dera. Ka me bërtit si juli, si nashtu. Që ju kanë gjelu hatri, që ju kanë gjelu hatri, unë e shof, dhe unë. O mos në athu që s'kena gudzim. Ju mora, tu dyjave t'ju sjaroj t'ju them. Vjen shumë kesh që keni marrë gozat e lija këshu. Unë këtu në kam kam frikën askuj. Unë jam individualiste, nuk du mbrojtë dhe asnjona. Frikë, i thash nuk e të pijen kafe se desha më diskutu me ty personalit. Dhe tira, më thua më thash, më thua për kafen po të presë. Po, ani dhe kesh her me bordin, her me soren, her me ato, her me ato, ti kemi meritonin, tu bu mua bete. Po, me mua e pas ke gjonë në nëzët, zemër. Êshtë është e prioritetit debatet. A, dhe përgzime. Së është debat, është thjesht pak në qësi. Êshtë është e prioritetit, shpirt. Së i kesh, më të. Si doj që tjetë, u së qaruan, falim dhe e Hajta njët. Jo, jo, nësë është puna këshu. Unë djesën e kërkova, e së qarova pëse e sen. Ska problem të jatëm dhe gjithë me rrë. Me u shpjegu për me ruajt. Te prajmi, mos ki me reakves, edhe te prajmi do i sjaroj pra. U kry kjo punë, Roza. U duf me fojnë s'ku të kuam vakti. Tash u kry kjo punë, s'ki nevoj më marrë me këtë mua bet. A e mbydhim këtë mua bet, rëndësi që... Ska nevoj më marrë me këtë mua bet, u kry. Apo thë, u kry, u kry. Jo, jo, do me e më dhonë një shembo. S'ki që ka më marrë, se u duf me marrë në moment. Për jollën, jo shpjegu shembo që i vrasin komentet. Se unë jam rritur me këto komentet, është që është tja që ne jemi shumë drysh. Nuk është puna të komentet. Nuk është puna të komentet. Nuk është puna të komentet. Na durim aty si mra pa spiune të bokta. Shketi se kam zë, unë së qarojë në shpirë. Unë nuk kam karakter të tjilë. Êshtë pa shumirë se sa mri mra pa ti muove sa. Po shife të shoqe. Aty lipi, dush me të qarojë. Analisa t'ja nisen të e qëtë. Ma shumë se të qëtë vetën nga TikToku, që të soni. A e krym këtë mua vetë. Tëve fansja hedit sulmoj rozën nga gjitha anë. O, nuk është nga komente. Ske nga komente, po ke edhe nga projme. Roza, nuk u diskutu, u kryu këtë muabet, ta mënë më sta tjerën. Muabeti ke... Jo para tjerën. U se arum, Artë. I got it, it's okay. Sepse mund...